je kujdesur për të që kur lindi e në çdo hap të jetës së tij. Nuk je kursyer kur, edhe atëherë kur nuk je pasur shumë. Po vjen një moment në jetë që do kesh nevojë për mbështetjen e duhur, jo vetëm nga fëmijët, por nga pensioni yt. Fondi i pensionit privat Alpsik të jep një shumë të mjaftueshme për të përballuar jetesën dhe me kursimet e tua. Kontribuo për të ardhmen tënde që sot, duke filluar me vetëm 1000 lekë në muaj. Alpsik Invest, pjesë e Castrati Group.